Desha të pyes thotë cili është harami më i madh, ngrënia e mishit derit apo pirja e alkoolit, sepse këtu në Evropë thotë shumë musliman thotë, duke përfshirë nacionalitetet në përgjithësi, thotë ruhen shumë thotë nga mishi i derit kurse alkoolin e konsumojnë. Çfarë do? Ai gjuna i madh është e para, gjuna i madh është e dyta. Nuk është se sheriati ka vënë ai peshore mes kësaj dhe kësaj. Po nuk ka dyshim që alkooli është nona e të kijave. Se në fund fare mishi i derit dëmton personin vetëm, shnetin e tij etj etj. Nëse alkooli shkatron familjen, shkatron punën, shkatron suksesin në jetë. Ummul qaba'id, nëna e të kijave.